takuar në familjen Nika për t'i marrë në pyetje në lidhje me audiopurgjimin e zinxhirit komandues të gardës që urdhëroni të hapej zjarr me protestuesit. Ndërkohë sot Partia Socialiste ka depozituar një tjetër padinës pak ndaj Berishës, Bashës dhe Andrea Prendit në lidhje me 21 janarin. Kryebashkiaku i Tiranës Erjon Veliaj thotë se do të pranoj debatë me cilin do rival për zgjedhjet vendore përveç atyre që vijnë nga grupi i Berishës. Në një intervistë për ABC News u shpreh se të gjithë kryebashkiakut e qarkut të Tiranës janë drejt konfirmimit si kandidat për 14 majin, por ata do të zyrtarizohen në fund të shkurtit. Një nga vëllezërit e dyshuar për shtëpinë e barit në Salmone të Shijaku dyshohet se ndodhet në Itali. Prokuroria e Durrësit i ka kërkuar autoriteteve italiane të arrestojnë Selman Krasniqin, vëllai i të cilit u prangos ditën e djeshme. Burime nga hetimi thonë se dyshohet se janë edhe persona të tjerë të përfshirë. Përshëndes të gjithëve, jam Fabiola Hoxha, ky është edicioni lajmeve orës së 15:00, nisim menjëherë me zhvillimet më kryesore. Hetuesit kanë shkuar në familjen Nika për t'i marrë në pyetje në lidhje me audiopurgjimin e zinxhirit të komandues të gardës që urdhëronin të hapej zjarr mbi protestuesit nëse ata do të kalonin perimetrin e sigurisë. Ndërkohë sot Partia Socialiste ka depozituar një tjetër padinës pak ndaj Berishës së Bashës dhe Andrea Prendit në lidhje me 21 janarin. Oficerët e policisë së kryeqytetit kanë marrë në pyetje babain dhe xhaxhain Alex Nikës, një nga katër protestuesit që mbeti vrarë në protestën e 21 janarit. Ata kanë shkuar në banesën e familjes Nika për të administruar audiopërgjimin e komunikimeve në radio të gardës së Republikës të ndodhur më 21 janar të vitit 2011. Mësohet se materiali nuk i është vënë në dispozicion hetuesve, me pretendimin se ai do të dorëzohet në prokurinë e posaçme, sapo kjo e fundit të nisetimet në lidhje me zbardhjen e vrasjeve të 21 janarit. Një ditë më parë, policia ka marrë në pyetje edhe gazetarin Artan Hoxha në lidhje me materialin e publikuar në media. Ndërsa paraditën e së mërkurës, Partia Socialiste, përveç padisë së dorëzuar nga ministri i Drejtësisë, Ursi Manja, do të paraqesë në SPAK një tjetër kallëzim ndaj ish-kryeministrit Sali Berisha, ish-ministrit të brendshëm Lulizim Basha dhe ish-kreut të gardës Andrea Prendi për akuzat e vrasjes në rrethana cilësuese. Sekretari i përgjithshëm i Partisë Socialiste Damian Gjiknuri tha se faktet e reja të bëra publike tregojnë qartë se urdhrat për të qelluar me armë zjarri ndaj protestuesve janë dhënë nga funksionarë të lartë shtetëror dhe urdhëruesit janë Sali Berisha e Lulizim Basha. Se janë dhënë urdhra për të shtënë me armë zjarri ndaj protestuesve pafajshëm, urdhrat të cilët nisin nga persona të tjerë funksionarë të lartë shtetëror. Faktohet tashmë me audio se vrasjet janë kryer me dashje të drejtë për drejtë dhe jo nga pakujdesia, siç konstatoi gjykata në vitin 2013. Përfshirja e ministrit Lulzim Basha në komunikimin me radio rezulton e provuar katërcifërisht dhe ky fakt krijon dyshime të arsyeshme, bazuar se ndërhyrja e tij në lidhje të drejtë për drejtë me efektivët e gardës është bërë me porosi për të dhënë urdhrin e Sali Berishës. Një ditë më parë, prokuria e posaçme regjistroi kallëzimin e ministrit të drejtësisë Ursi Manja dhe tashmë pritet që dosja të hidhet në short për të përcaktuar edhe prokurorin që të kryejë veprimet e tjera hetimore. Më 21 janar të vitit 2011, gjatë protestës së opozitës së asaj kohe, mbetën të vrarë 4 protestues: Hekur Andeda, Alex Nika, Ziver Veizi e Faik Myrtaj. Vrasjet e 4 protestuesve në bulevard 12 vite më parë si pas Fatos Klosit janë të qëllimshme. I shkreu i shërbimit informativ kombëtar thotë në një intervist për ABC News se duhet të jetohen urdhëruesit e tyre, jo ekzekutuesit. Ish drejturi i shërbimit informativ shtetëror Fatos Klosi në një intervist për ABC News tha se vrasja e 4 protestuesve në bulevard më 21 janar 2011 ishte e qëllimshme dhe me urdhër nga lart. Klosi bën përgjegjës zyrtarës që kanë urdhëruar të qëllohet me armë, dhe i tha se Berisha e Basha duhet të hetohen. U pretendua që problemi u mbyll duke dënuar dy persona, komandantin e gardës dhe një punonjës të saj, të akuzuar për vrasje nga pakujdesia. Është absurde. Ato vrasje janë bërë
në mënyrë të qëllimshme. Duhet të dëshmojnë të gjithë zinxhiri komandues i gardës, duke filluar nga komandanti i gardës, që ai është marrë në pyetje, pastaj ministri i brendshëm që është shefi direkt i tij dhe pastaj një më i madh që është shefi ministrit, që është kryeministri. Sipas Klosit ka ende shumë pikpyetje lidhur me këtë ngjarje të rëndë, të cilën e quan një nga ngjarjet më komplekse e më të zvarritura nga drejtësia. Ne dim dhe plot fakte të tjera, të cilat tregojnë se problemi vërtet është fshehur. Fshirja e serverit kryeministrisë është një faj i rënd. Garda u mbajt 3 ditë brenda kryeministrisë, edhe njerëzit që kishin nevojë për shërbim shëndetësor nga garda, ja u bën në kryeministri, në mënyrë që njerëzit e gardës mos kanë kontaktonin të paktën me median. Klusi u shpreh se shpreson që për shkak të reformës në drejtësi të bëhet një hetim objektiv dhe të mësohet e vërteta, me besimin se Berisha nuk do të ketë mundësi të ndikojë në proces. Berisha nuk ka qenë vetëm kryeministër, ka qenë mbreti i këtij vendi. Kështu që nga kjo pikpamje jam i sigurt që ai ka gisht edhe në këtë zvarritje 12 vjeçare të procesit. Unë them që ka pasur dorë, po ka pasur dorë edhe nga mbrapa, se ata njerëz janë. Sipas shkreut të shish, zbardhja 21 janarit do të jetë një garanci edhe për ngjarje të tjera të rënda, në mënyrë që të marrë fund ndërhyrja e politikës në drejtësi. Ky është edhe vendi ku ndodhet. E till është hapësira që ndodhet pas meje, histori njerëzore të cilat vijnë nga larg zhurmës së kryeqytetit. Si çdo të shtunë në ABC News. Një nga vëllezërit e dyshuar për shtëpinë e barit në sallmën e të Shijakut dyshohet se ndodhet jashtë vendit. Burime nga hetimi thonë se Selman dhe Fredi Krasniqi janë ndihmuar edhe nga persona të tjerë për këtë aktivitet të paligjshëm. Selman Krasniqi, një nga personat e akuzuar për shtëpinë e barit në Shijak, dyshohet se është jashtë vendit. Burime nga prokuroria thanë për ABC News se bazuar nga të dhënat e sistemit Teams, Selman Krasniqi rezulton në Itali. Për këtë arsye, prokuroria e Durrësit do t'i drejtohet autoriteteve italiane për të zbuluar vendodhjen dhe arrestimin e tij. Selman Krasniqi është person me precedent penal në fushën e armbajtjes pa leje. Ndërkohë, hetimet për shtëpinë e barit në Shijak, ku u zbuluan 444 bim narkotike dhe një arsenal i madh armësh vijojnë. Hetuesit thonë se dy vëllezërit dyshohet se kanë shpenzuar të paktën 15.000 euro për të krijuar infrastrukturën e nevojshme për kultivimin e lëndës narkotike. Prokuroria po verifikon persona të tjerë të përfshirë në këtë aktivitet të paligjshëm, pasi vëllezërit Fredi dhe Selman Krasniqi dyshohet se janë ndihmuar edhe nga të tjerë. Kjo bazuar edhe nga fakti që energjinë elektrike e kishin siguruar drejt për drejt nga kabina qendrore, që ndodhet 150 metra larg banesës. Armët e sekuestruara janë dërguar në laboratorin e kriminalistikës për të mësuar nëse janë përdorur në ndonjë ngjarje kriminale të ndodhur në Durrës e jo vetëm. Si rezultat i mega operacionit krahat të krimit, u vu në pranga Fredi Krasniqi. Ai së bashku me vëllain e tij e kishin kthyer katin e 34 të vilës në një shtëpi bari. Do të shkojmë në Shkodër, ka përfunduar faza e dytë e planit operacional FIET, ku kanë fokus në fakt shmontimin e kamerave të sigurisë të vendosura në rrugë të ndryshme të qytetit të Shkodrës nga grupet kriminale për të monitoruar lëvizjet e uniformave blu. Për të marrë më tepër detaje rreth këtij operacioni do të kemi në këtë momente një lidhje drejt për drejt me kolegun Simon Shkreli. Simon, të përshëndes. Sa kamera sigurie janë çmontuar në këtë fazë të dytë? Në këtë fazë të dytë kemi të bëjmë me 59 kamera sigurie, të cilat janë çmontuar nga forcat e policisë, drejtorisë së policisë, drejtorisë vendore të policisë së qarkut të Shkodrës, në mendimin edhe të oficerëve të policisë, por edhe të forcave shqiponia të komisariatit të Shkodrës. Janë kryesisht zonat cilët janë vendosur në akset rrugore që ta bëjmë të qartë edhe për teleshikuesit që na ndjekin, të cilët kanë të bëjnë me hyrjen e Shkodrës nga zona nga Tirana, pra në hyrjen e qytetit të Shkodrës, lagjën Calo Halili, që i bie unaza perëndimore e qytetit të Shkodrës dhe siç jetë ndryshe edhe zona e lagjës së Zdrales, ku ka qenë këto kamera të vendosura. Në total nga faza e dytë që ishin edhe 21 kamera, pra në total janë çmontuar 80 kamera të sigurisë
në qytetin e Shkodrës. Nuk di nëse forcat e policisë kanë identifikuar dhe kamera të tjera të cilat janë vendosura në mënyrë ilegale dhe ato vijoi ky operacion. Janë vendosur ta kamerat sigurisë nga ana bashkisë së Shkodrës në disa kryqëzime të qytetit dhe të bashkisë, por që këto kamera kanë identifikuar dhe janë hequr siç ishte rasti edhe në zonën e Tratit tek Peseroj, tek rrotullimi i Peserojve, apo edhe në zonën e bypassit që ishte rreth 10 ditë më parë aksioni ku u shkontuan 21. Dhe në total deri tani janë 80 kamerat sigurisë të vendosura në Shkodër. Ndërkohë 80 kamera në total të çmontuara, ende nuk dihet nëse ka të tjera rrugë të cilat kanë kamera sigurie të vendosura, e theksojmë nga grupet kriminale. Në këtë operacion, në këtë aksion të policisë, Simon, ka persona që janë shoqëruar apo marrë në pyetje? Jo, deri tani nuk ka asnjë person i cili është shoqëruar apo marrë në pyetje, të paktën që ne flasim. Në fazën e parë janë shoqëruar disa persona për cilët mund të kenë pasur dieni, por që deri tani nuk ka rezultuar të kemi një të dyshuar apo të akuzuar, ende nuk është gjetur se kush i kontrollon dhe nga cilët vende dhe ku janë vendosur serverat e këtyre kamerave të sigurisë, po gjurmon sipas ekspertëve të IT-së, po gjurmon edhe IP-t e këtyre kamerave të vendosura, ndërkohë që deri tani çdo gjë është në fazën e sekuestrimit fizik të këtyre kamerave, pra nuk kemi një rezultat konkret se cilët janë personat apo grupet e ndryshme cilët kanë vendosur këto kamera. Nga ana policisë dyshohet që kamera janë vendosur nga grupet e ndryshme kriminale për të monitoruar lëvizjet e forcave të policisë. Ndërkohë, Simon, a është bërë këqyrja e kamerave të sekuestruara në fazën e parë të këtij aksioni dhe operacioni policor, dhe çfarë është vëritur, çfarë thot grupi hetimor? Paktën deri tani nuk është gjetur asnjë gjurmë që mund të çojë deri tek autorët, por vetë fakti që këto kamera janë vendosur dhe nuk janë të ligjëruara, themi kështu, nuk janë vendosur nga kompanitë të cilat operojnë në Shkodrë, siç mund të jenë SRSF-t, apo edhe vetë bizneset të cilët marrin lejet për katse për të vendosur këto kamera, apo edhe institucione shtetërore siç mund të jetë ndërmarrja e rajonale rrugëve apo edhe bashkia e Shkodrës, të cilët monitorojnë akset lokale dhe akset nacionale. Deri tani nuk kemi asnjë, themi kështu, pistë kryesore se cilët janë autorët apo grupet e ndryshme cilët mund t'i kenë vendosur këto kamera. Thjesht kanë marrë kamerat, janë fizikisht ndodhur në komisariatin e Shkodrës, por asgjë s'kan mundur që të zbërthejnë në to. Thjesht janë fizikisht ndodhur të sekuestruar. Simon, të falenderoj për gjitha informacionet që përcjellën nëpërmjet stalidhe të drejtë për drejtë. Shkëputemi nga kolegu Simon Shkreli, vëjojmë të tjera zhvillime. Policia e Tiranës ka arrestuar dy persona të cilët nëpërmjet call centerave mashtronin shtetas të huaj për të investuar në bursë. Kryesisht ata telefononin shtetas italian dhe spanjol. Vlerat monetare që dy të arrestuarit kanë përfituar dyshohet se arrin në 600.000 euro. Dy persona janë arrestuar nga policia e Tiranës, pasi mashtronin shtetas të huaj për të investuar në bursa fiktive. Në pranga janë vënë Remilio Muka, 26 vjeç, dhe Silvio Hysa, 23 vjeç. Sipas policisë, dy të rinjt administronin në kryeqytet një subjekt të paliçencuar, me aktivitet të padeklaruar në organet kompetente, të cilin e kishin përshtatur si call center. Ata janë kapur në flagrancë, gjatë kohës që po mashtronin një shtetas të huaj për të investuar në bursë fiktive. Nga verifikimet e kryera, ka rezultuar se dy të arrestuarit telefononin shtetas të huaj e u prezantoheshin si agent shitjesh dhe në përmjet mashtrimit i bindnin ata për të investuar në bursën fiktive Forex. Burime nga policia bëjnë me dije se dy të rinjt kishin 8 muaj që kishin hapur aktivitetin e paliçensuar. Të huaj që ata mashtronin ishtin kryesisht shtetas italian, por edhe spanjol. Vlerat monetare që ata kanë përfituar në përmjet mashtrimit dyshohet se arrin në 600.000 euro.
Një 32 vjeçar nga Kosova është arrestuar në portin e Durrësit pasi u kap duke transportuar vepra arti. Në pranga është vënë Vladimir Bardhi, i ri u kapët teksa përpiqet të trafikonte drejt Italisë shtatë skulptura të cilat i kishte fshehur në bagazhin e makinës, ndërsa nuk dispononte asnjë dokument për të vërtetuar origjinën apo pronësin mbi to. Ndaj tij rëndojnë akuzat për vepra penale, trafikimi veprave të artit dhe kulturës edhe kontrabanda me mallra të tjerë. Ftoj të mbishni radion ABC News në valët 105 FM. Do të përditësoheni me zhvillimet e fundit në 105 FM. Pas Partisë së Lirisë e Ilir Metës, kreu i Selis Blu, Sali Berisha nënshkroi marrëveshje me Vangjel Dulën e PBDN-s për zgjedhjet vendore të 14 majit. Kjo marrëveshje koalicioni u nënshkrua pasi të dielën PBDN e Vangjel Dulës zyrtarizoi tre kandidatët për bashkitë minoritare në jug të vendit, të Imarës, Dropullit dhe Finiqit, ndërsa kandidatët e Berishës janë zgjedhur përmes primareve, ata të Dulës ndoqën një tjetër rrugë. Dule tha se kandidatët e tij u përzgjodhën nga strukturat e partisë që drejton. Sali Berisha shpreu prishmërit të mëdha nga kjo marveshje, duke thënë se synimi jon është t'ja kthejmë bashkit qytetarve. Kryebashkiaku i Tiranës Erjon Velia i thot se do të pranoj debat me cilin do rival për zgjedhjet vendore përveç atyre që vinë nga grupimi i Berishës. Në një intervistë për ABC News u shpreh se të gjithë kryebashkiakut e qarkut të Tiranës janë drejt konfirmimit si kandidat për 14 majin. Kryetari i Partisë Socialiste për qarkun e Tiranës Erjon Veliaj e minimizoi marrëveshjen e nënshkruar me Sali Berishës dhe Vangjel Dulës për zgjedhjet vendore. Berisha e tha Veliaj në një intervist për ABC News, kërkon aleat për të mbijetuar në politik, ndërsa PBDN e ka humbur rëndësin dhe në Athinë. Unë sa po u ktheva nga Athina me gjithë kryetarët grek të bashkive, kanë humbur relevancën dhe aty, pra ai lloj monopoli që kishte për të bashkuar Shqipërinë dhe Greqinë, ato vitet 90, sot se ekziston më, sot vendet jetojnë në kohën e tyre më të mirë, dhe kush mundohet të kapitalizoj cicmit se minoritetesh, i përket viteve 90. Berisha mundohet kërkoj aleat Liliput kudo vetëm që të mbijetoj në politik pas non gratës, kështu që më duhet komplet muhabet konsumi ditës me zero impact në elektorat. Por partia e Ilir Metës duket se ka marrë përsipër përballjen më të fortë me Erjon Veliaj, sa i përket pamjeve të publikuara nga partia e Liris, e cila pretendon se plerat në sharr nuk digjen, por groposen, Veliaj bëri këtë koment. Kjo është një prishje rehatie, pazaresh, kontratash, muhabetesh, brenda familjes tyre politike. Dhe si që thoshin gjyshet tona, kokat hëngshin, po kjo nuk është problemi i Tiranës, është problemi atyre që 30 vjet i bien mbrapa plerave, zien për çështje plerave, theren me njëri tjetrin dhe duan që dramat e familjes tyre politike që gjithmonë më shumë zvoglohet të përkthehen në drama të qytetit. Drejtësia ka punë vet, LSI-ja, PL-ja, si do të quhet nesër, të vazhdoj të bjerim brapa plerave, si në nivelin metaforik edhe fizik, por unë besoj që qytetit duhet e cipër. Socialistët në Tiran duket se do të konfirmojnë për garën e 14 majt, kure bashkiakët aktual. Me gjithë këtë, emra do të zyrtarizohen me përfundimin e sondajeve, që do të zhvillohen në 5 bashkite qarkut. Me të mbaruar sondajet besoj diku në shkurt, ne do të marim vendimet se si do të prezentohemi me këtë skuadër, edhe pse unë besoj që pritshmërit tona pozitive për të 5 bashkit do të rikonfirmohen. Erjon Veliaj, i cili do të kërkojë një mandat të tretë për të drejtuar Tiranën, përjashton debatin me Belind Këlliçin, kandidatin e Sali Berishës, por nuk mohon se do t'i dilte përballë një kandidati nga PD-ja zyrtare. Jam gati të dal në debat publik gjithë ditën e gjithë natën me të gjitha partitë dhe me të gjithë kandidatët. Mjafton të mos jenë non grata ka Shtetet e Bashkuara të Amerikës, ata që nuk ofrojnë asnjë të ardhme në lidhje me perëndimin, në lidhje me botën ku duam të integrohemi. Përkundrazi, përfaqësojnë interesat më të errët atyre që shkatruan Tiranën dhe shkatruan Shqipërinë, nuk mund të jenë pjesë e lojës demokratike. Unë besoj është si të shkosh edhe të thuash a pranon të bësh debat me talebanët ose me Hezbollahun, pra me grupe që tashmë janë në listra të zeza, unë nuk besoj që meritojnë të kenë vëmendje publike. Betejë më e madhe në këto vendore është ajo për Këshillin Bashkiak, pasi në garë do të marrin pjesë të gjithë partitë. Në këtë pikë
Veliaj, thirrjenia drejton qytetarve. Parimi ynë është unifikimi i votës, vot për kryetarin dhe për Këshillin Bashkiak të Partisë Socialiste, si e vetmja mënyrë që ne mund të mbajmë ritmin e këtyre punëve të mira për Tiranën. Në intervistën për ABC News, Veliaj tregoi dhe fokusin e bashkisë për këtë vit, ku Tirana është shpallur qyteti evropian i sportit. Rreshjet e fundit të shiut kanë përmirësuar situatën energjetike në vend. Gjatë javës së fundit, korporata elektroenergjetike shqiptare ka eksportuar rreth 5 milion euro energji. Për të shfrytëzuar prurjet e larta, është prodhuar energji me kapacitet të plot. Përmirësohet ngjeshëm situata energjetike në vend. Korporata elektroenergjetike shqiptare ka zhvilluar javën e fundit dy procedura për shitjen e energjisë elektrike. Në total janë arkëtuar rreth 5 milion euro. Të ardhurat e përfituara kanë rëndësi për sektorin energjetik, i cili gjatë 2022-shit u përball me një sër sfidash për shkak të çmimeve të larta në tregjet ndërkombëtare të energjisë. Në tenderin e parë të zhvilluar për periudhën 23 deri në 29 janar, Kesh ka vendosur që të eksportoi rreth 31.290 megavatorë energji elektrike. Ndërkohë në procedurën e dytë, për periudhën 25 deri në 26 janar, janë shitur 9.300 megavatorë energji elektrike, duke shfrytëzuar në maksimum prurjet nga rreshjet intensive të shiut dhe nga shkrirja e borës. Energjia është shitur nga 86 deri në 162.22 euro për megavator, ndërkohë që kuotat në kaskadën e Drinit janë në nivele afër maksimales. Sipas të dhënave, në Fjerz niveli ka arritur në rreth 294 metra, ndërkohë që prurjet janë 620 metër kub në sekond. Për të menaxhuar prurjet maksimale, Kesh po prodhon energji me kapacitet të plot, duke vendosur në punë 4 turbina. Bordi i Transparencës ka ndryshuar përsëri çmimin e karburanteve. Nafta është rritur me 2 lek për litër duke shkuar nga 208 në 210 lek. Po ashtu edhe benzina ka pasur një rritje nga 189 në 192 lek. Ndërkohë që Bordi ka vendosur të ulë çmimin e gazit, Ministria e Financave sqaron se ndryshimi i çmimeve ka ardhur pas një rritje të fortë të karburanteve në bursën plancë të mesdheut. Jemi e rikthyer në studio, vjojme lajmet. Oficerja e policisë e Elbasanit që o bëjë njërë pas publikimit në rjetet sociale të videove me gjarpër, është aksidentuar në Tiran. Anisa Kostani u dhëtonte me një mjet që drejtoj nga një ri pa patent. Oficerja e policisë e Elbasanit Anisa Kostani, e cila o bëjë njohur për mes videove që shfaqte jetën e luksit në rjetet sociale dhe mbajtje në një gjarpë në Banes, është përfshirë në një aksident. Ngjarja ndodhi mes natën e së martës pranë kopshtit botanik në kryeqytet. Efektivja 27 vjeçare ndodhej si pasagjere në një mjet tip Benz, ku shofer ishte Kristofor Durra, 26 vjeç nga Tirana, i cili rezultoi të ishte pa patent. Me mjetin që ata ishin duke udhëtuar, fillimisht kanë përplasur nga pas një mjet tjetër tip BMW, më pas janë përplasur me trafik ndarsen. Dy drejtuesit e mjeteve, si dhe oficerja Anisa Kostani, morën plak të lehta në trup dhe u dërguan në spitalin e traumës, ku ndodhen jashtë rrezikut për jetën. Shkak për aksidentin, dyshohet se është bërë mos respektimi distancës nga mjeti Benz ku udhëtonte efektivja Kostani. Drejtuesi i mjetit, Kristofor Durra, u arrestua nga policia rrugore. Zyrtarisht policia e Tiranës njoftoi se oficerja Kostani ishte jashtë orarit të shërbimit në momentin që ndodhi aksidenti. Muaj më para, Anisa Kostani, në përmjet statuseve në Facebook, sulmoi ashpër gazetarët për raportimet e bëra, lidhur me vrasjen e një 18 vjeçari në Elbasan në gusht të vitit të shkuar. Fillimisht, ajo u pezullua nga detyra dhe nisi për të hetim disiplinor, por më pas u rikthye sërish në detyrë. Ju ftoj të mbishni Radion ABC News në valët 105 FM. Do të përditësoheni me zhvillimet e fundit në 105 FM. Flasim tani për vrasjen e biznesmenit Edmond Papa sipas dosjes hetimore që ABC News disponon. Andrew Bode, që akuzohet si autor i vrasjes, u kap nga kamerat e sigurisë teksa takoi Albana Velon gjatë kohës që ndiqnin objektivin e tyre.
Pamjet e kamerave të sigurisë ndihmuan hetuesit për identifikimin e Andrea Bodes, personi që shpallë në kërkim si autori vrasjes Edmond Papës, në një lokal në kryeqytet në 16 dhjetor. Referuar dosjes hetimore që ABC e disponon, Bode është kujdesur të kryej vrasjen, në mënyrë që të mos identifikohej nga kamerat e sigurisë, por ai është tradhëtuar nga një takim që ka patur me Albano Velon, gjatë kohës që mbani në vëzhgim lëvizjet e Papës. Grupi hetimor referuar kamerave të sigurisë ka zbardhur një takim të zhvilluar pra presidencës në zonën e ish-bllokut në kryeqytet mes Bodes e Velos, pasi këta të fundit kanë qenë në ndjekje të makinës me të cilën lëvizte Edmond Papa për vrasjen e biznesmenit nëpër nga Zhvon Albano Velo, si personi që ka mbajtur në vëzhgim lëvizjet e viktimës, ndërsa Bode që dyshohet se ka qelluar për vdekje është shpallur në kërkim. Sipas prokurorisë, Papa është ekzekutuar në Shenjak Marje për vrasjen e Aleksandrës Sadikaj, qershorin e kaluar, pas shpërthimit me tritol në makinën me cilin ai po udhëtonte. Grupi hetimor ka dyshime se familjarët e Sadikajt po përgatiteshin për të marrë hak për vrasjen e të afërmit të tyre, ndërsa shkak për konfliktet është bërë prishja e pazareve të drogës. Informohu në kohë reale, kudo që ndodhesh në celularin tënd. Shkarko tani nga App Store apo Play Store aplikacionin më të shpejt e praktik, abcnews.al. Shkarkoje falas, lajmi më i shpejt në celularin tënd. Viti 2022 ishte ndër periudhat më të mbara për sektorin e turizmit në vend që pas që prej fillimit të pandemisë. Të dhënat e Instat konfirmojnë se numri turistëve që kanë hyrë në vendin tonë u rrit me 32.6%. Spanja dhe Anglia kanë pasur numrin më të lartë të turistëve në Shqipëri. 7.5 milion turistë erdhën në Shqipëri gjatë vitit 2022. Viti që lan pas rezulton një ndër më të mbarët që pas pandemies. Si pas të dhënave të Instat, numri shtetasve të huaj të hyrë në Shqipëri gjatë vitit 2022 është 7.5 milion duke u rritur me 32.6% në krahasim me vitin 2021. Kjo tendencë ka bërë që operatorët turistik në vend të marrin masa për të shtuar kapacitetet për pritjen e turistëve, por e njëjta tendencë është edhe për qytetarët shqiptarë. Të dhëna tregojnë se personat që kanë udhëtuar jashtë në vitin 2022 është 5.8 milion, duke u rritur me 20.4% krahasuar me vitin e mëparshëm. Turistët e ardhur nga vendet e Europës mbajnë peshën kryesore të shtetasve të huaj që kanë vizituar Shqipërinë. Spanja ka pasur numrin më të lartë të turistëve që kanë preferuar të vizitojnë vendin tonë, e ndjekur më pas nga Anglia. Por një rritje të konsiderueshme të vizitorve ka pasur edhe nga vendet e Ballkanit, si Kosova, Malizia apo Maqedonia. Turizmi patriotik duket se vion që të mbaj peshën kryesore, pasi nga të dhënat konstatohet se shqiptarët e Kosovës që vizituan Shqipërinë te kaluan shifrën 3 milion. Turistët kanë përzgjedhur që të udhëtojnë për në Shqipëri kryesisht nëpërmjet aeroportit Nën Tereza, pasi hyrjet në këtë pikë kanë pësuar një rritje të fortë me më shumë se 70%. Tani do të flasim për historinë e një djali i cili është diagnostikuar me epilepsi dhe autizëm, por prej një viti ai nuk ka më kriza falë stërvitjes dhe sportit të kickboxit. Një histori që frymëzon. E tillë është ajo e të riut Ervin Kanani, i diagnostikuar me autizëm dhe epilepsi. Pas humbjes të dy prindërve ishte xhaxhai, Gjergj Kanani, që e mori në përkujdesje dhe që nga ajo kohë nuk janë darë për asnjë moment. Përkujdesja e xhaxhait po i ndryshon jetën Ervinit. Prej një viti, ai nuk ka më kriza epileptike. Kjo ka ardhur si pasojë e stërvitjes, fizioterapisë dhe sportit të kickboxit. Kickboxi duhet Ervinit për shkak sepse krau majtë Ervinit është parez, ka qenë parez. Edhe kickboxi je për Ervinit mundësi që krau në majtë të vëjnë në funksion 100%. Sepse ne vëjmë për para një ndërhyrje që do t'i kryet Ervinit në këmbë dhe në dorë. Edhe për para se të qëki doktori unë, duhet të bindem ke vetja ime që Ervini është i fort. Edhe kjo është qëllimi me Franklin që ai krau parez mos të ndihet parez para operacionit, dhe mos të japim edhe një stimul më shumë kraut në goditje. Gja Ervini e ka goxhat fort. Trajneri Franklin Myftari tregoi në ABC-n e mëngjesit se si kickboxi e ndihmon Ervinin në përmirësimin e shëndetit të tij. Unë kam shumë kënaqësi të punoj me njerëz si Ervini,
sepse kickboxi përveç se aktivizon gjithë muskujt, sidomos për njerëzit pasiv, për shkak që kanë ndonjë kohë qetësi, aktivizon një pjesë të trurit. Kickboxi kërkon teknik, kombinime ushtrime ndryshme. Edhe kjo e ka ndihmuar shumë, më thën pozitiv, me pozitivitet Ervinin, që më thën për krahun e majt, që ka patur në qetësi, ta themi. Ervini tashmë po bën jetë normale. Iriu do t'i nënshtrohet edhe dy ndërhyrjeve kirurgjikale që pritet të përmirësojnë më tepër shëndetin e tij. E bia e shqiptarë hebreut Josef Jakoel Felicitar rrëfen historinë e mbrojtjes së të atit përgjatë luftës së dytë botërore në Shqipëri. Studiuesi Shaban Sinani jep përgjigje me fakte Bernard Fischer dhe çdo studiuesi skeptik se shqiptarët në Shqipëri dhe Kosovë nuk dorëzuan asnjë hebre. Duqin e brenë që ishin shqiptarë që flisin shqip, që i konsideroni vllajmik, por dhe brenë që erdhën nga gjithë Europa, që nuk dinin gjuhën dhe të gjithë u shpëtuan nga popullë shqiptarë. Felicita Jakoel sill ndërmend historinë e mbrojtjes së teatrit Josef Jakoel përgjatë luftës së dytë botërore në ditët e kujtesës. Babai im i fshehur në Kavaj, tek familja e shoqërisë Myrtos. Motrën e vet e veshën me rroba kavajse. Me sa duke dikush spionoi, vinë Gjermanët, i bien me kondaqet e pushkave derës që t'i hapin, ta nuk ja hapon, çfarë bën, e morë dhe nga një mur në tjetër, nga një kopësht në tjetër, kur e larguan atë, hapon derën. I shpëtuan jetën atij dhe motrës së vet. I ati saj për bashkohësit e tij, ishte një pedagog dhe njëri euridit në Institutin Bujqësor në Tiranë. Vajzat e tij, Felicita dhe Ksenia, u lindën dhe jetuan në mesin e shqiptarve deri në vitin 1991. Jakoel është i pari që shkroi historinë e mbrojtjes së hebrejve. Një libër që unë e kam këshilluar në doshkrim, nuk është botuar që prej asaj kohe, edhe në sallën ku ndodhemi, ku po zhvillohet konferenca, janë kopjet e para. Sipas Sinanit, tashmë ka një listë të qartë të emrave të hebrejve që shkelën në tokën shqiptare, mbi 3000. Është në fillim 800, pastaj 1200, pastaj 2164 apo 2264, përfundimisht listat e sotme përmbajnë 3752 emra. Studiuesi i hebrejve i jep përgjigje me fakte historianit Bernard Fischer dhe disa historianëve serb se shqiptarët në Shqipëri e Kosovë kanë patur të njëjtin qëndrim për mbrojtjen e hebrejve. Ka qenë një tezë provokative, një tezë që pak jam çuditur se si e kam përshtetur Fischeri, megjithëse ja kam gjetur një shpjegim, Fischeri nuk i ka pasur në duar dokumentet që ruhen në arkivin qendror shtetror. Madje me njohjen time nuk ka shkelur në njëherë në arkivin qendror shtetror. Çfarë thonë dokumentet? Dokumentet thonë se çfarë shkruhet në librin e Fischerit, që divizioni SS Skanderbeg ka shoqëruar 810 veta për në kampjen e saj mishtes, është e vërtet. Por listat e emrave tregojnë se nga këto 810 persona janë bolshevik, rebel, partizan, dhe vetëm 32 janë hebrej. Dhe këta të 32 hebrej, gjysmë hebrej, të martuar me hebrej, për të qenë të saktë. Dhe këta 32 hebrej, gjysmë hebrej, apo të martuar me hebrej, nuk janë arrestuar dhe deportuar për shkak të etnicitetit të tyre, por sepse ishin të lidhur me lëvizjen antifashiste. Është ka një qëndrim të përbashkët të shqiptarëve ndaj hebrejve, nuk ka dy qëndrime. Izraeli, që për një vit në kurrikulat e shkollave të mesme, mbrojtjen e hebrejve u mëson nga shembulli i shqiptarëve, teksti hartuar nga studiuesi shqiptar Shaban Sinani. Historitë e shqiptarëve që shpëtuan hebrejt në vitet e errëta të Holokaustit do të kenë tashmë edhe një vend të dedikuar kujtese, që është Muzeu Hebraik Shqiptar në Vlorë. Ishte gjithçka e përgatitur për këtë edicion informativ, ndërkohë ju kujtoj që për më tepër ju mund të klikoni në webin ton abcnews.al për të marrë atje informacionet më të fundit të përditësuara sigurisht në kohë reale për gjithçka ndodh në vend, rajon dhe bot. abcnews.al. Ndërkohë mund të na ndiqni edhe në valët e radios 105 FM.
Kemi ardhur në fund, do të shihemi sërish bashkë në lajmet e orës së 17:00, qëndroni me ABC.